Parlamenti Evropian ka miratuar 2 ligje të rëndësishme për patentat e shoferëve në Bashkimin Evropian. Ndërkohë që edhe në Gjermani janë propozuar disa ndryshime vërtet shumë të rëndësishme që kanë të bëjnë me çmimet e patentave të shoferëve, të cilat në Gjermani janë tepër të larta. Por së pari informacionet e fundit nga Parlamenti Evropian që kanë të bëjnë prapë me të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, ku janë miratuar disa ndryshime vërtet me rëndësi. Kështu, deri në vitin 2030 duhet të futen në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian patentat digjitale, që do të thotë se jo, natyrisht që mund të keni edhe patente normale dhe ta tregoni, por normalisht do të ketë patenta digjitale në celularët tuaj. Sa i përket dënimeve, me që të dashur, dënimet që jepen në një vend për ngasje tepër të shpejtë të automjetit apo për ngasje të makinës në gjendje të dehur, pra nëse jeni i pirë me një fjalë, do të zbatohen këto vendime në të ardhmen në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian. Pra, nëse ju ka për shembull policia në Gjermani dhe u merr lejen për shkak se keni vozitur i dehur, atëherë nuk keni të drejtë të vozitni më në asnjë vend tjetër të Bashkimit Evropian, në Itali, Franca apo dhe ndonjë vend tjetër. Me rregullat e reja janë hequr testet e detyrueshme shëndetësore për shoferët e moshuar që kanë qenë në disa vende, që do thotë se ky rregull nuk vlen në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian një lloj. Ndërkohë që në të ardhmen do të jetë e mundur në të gjitha vendet e BE-s të ngasin makinat edhe të rinj 17 vjeçar, të shoqëruar natyrisht nga një person më i moshuar, kuptohet nëse e kanë patentën e shoferit, sepse pa patenta nuk lejohet. Pra me rëndësi është që ta dini se nëse shkaktoni një aksident komunikacioni, për shembull, gjatë pushimeve në Itali apo në Spanjë apo diku tjetër, mund t'u marrin patentën dhe kjo vlen edhe në Gjermani. Pra nuk mund të drejtoni më makinën në Gjermani apo në asnjë vend tjetër derisa nuk rregullohet çështja me Itali. Kjo do të thotë se autoritetet pra në të ardhmen do të shkëmbejnë informacione shumë më shpejt dhe shumë më mirë mes vete, sepse deri tani ky ka qenë një problem serioz. Ndryshe, patentat do të jenë të vlefshme për 15 vjet në të ardhmen është fjala. Këto ndryshime miq të dashur nuk futen menjëherë në fuqi, por pasi që të miratohen nga autoritetet e vendeve anëtare. E kjo mund të zgjatë disa vite. Por unë do t'ju njoftoj me procedurat edhe në të ardhmen. Ndërsa, sa i përket Gjermanisë, është vërtet tepër me rëndësi sepse Ministri i Komunikacionit ka kërkuar këto ditë që të ulen dukshëm çmimet e marrjes së patentave të shoferëve që aktualisht shkojnë madje deri në 4.500 euro, varësisht nga numri i orëve dhe nga problemet në testet teorike apo praktike. E këtu ka vërtet probleme, sepse testet teorike herën e parë nuk i kalojnë rreth 40% të kandidatëve. Ministri ka propozuar pra që të ulen çmimet sepse jo të gjitha familjet janë në gjendje të paguajnë këto shuma astronomike. Ministria e Komunikacionit tani është duke përgatitur edhe një projekt ligj për uljen e çmimeve, me të cilin natyrisht do t'ju njoftoj kur të jetë gati, sepse projekt ligji duhet të kalojë edhe procedurat, duhet të futet pastaj në Bundestag të miratohet etj. E ju nëse doni mund të abonoheni pra në kanalet e mia dhe ta shpërndani edhe këtë video, sepse mua personalisht vërtet më duket shumë interesant për të gjithë personat që jetojnë në Bashkimin Evropian apo që lëvizin me makina në BE, mund t'ju them se ata janë gati të gjithë. Faleminderit që jeni me mua dhe mirupafshim.